Vlerat historike, etnografike dhe kulturore që mbart qyteti Muzeu Gjirokastrës, i mbrojtur edhe nga UNESCO, e kanë bërë këtë qytet një ndër më të vizituarit këtë sezon veror nga turistët vendas dhe të huaj. Donë se shifrat flasin për një fluks disa herë më të lartë të vizitorve, krahasuar me vitet e më parshme. Sërish Gjirokastra duket se ende nuk ka ofruar gjithë arsenalin e saj historik dhe kulturor. Kjo pasi dy prej muzeve më të kërkuar për të vizituar, siç është ai etnografiku, i ngritur në shtëpinë e ish diktatorit të komunizmit Enver Hoxhës, si dhe shtëpia Muzeu Shkrimtarit me famë botërore, Ismail Kadare, nuk kanë qenë në funksion gjatë këtij sezoni për vizitorët. Drejtori i turizmit në bashkinë e Gjirokastrës e pranon këtë realitet, ndërsa shprehet se kërkesat e vizitorëve ushtruan një presion pozitiv që këto dy muze të hapin së shpejti gjatë muajit shtator. Konstatimi jo është mjaft i drejtë, ka pasur interes nga turistët vendas të huaj për të vizituar këto dy pika, madje kjo kërkesë në rritje e turistëve ka qenë edhe një presion pozitiv, mund të themi, për shpejtimin e punimeve, për dorëzimin në kohë të tyre nga ana e firmës zbatuese, e cila për të qenë i sinqert ka qenë një projekt mjaft pozitiv, i cili ju dha jetë dhe i rrjedhoi godinat e këtyre dy muzeumeve, duke pasur parasysh degradimin e tyre në vite, aq më tepër godinën e muzeut etnografik, pra ka qenë ky presion pozitiv i fluksit të turistëve, i kërkesave në rritje për këto dy muze dhe përgjithsisht për vizituarshmërinë e muzeve Gjirokastrës, si ka bërë për shpejtimin e punimeve dhe aq më tepër mundësinë e çeljes së këtyre dy muzeumeve në fillim të muajit shtator. Fluksi i vizitorëve pritet të vijojë në kaldrëmet e Gjirokastrës edhe gjatë vjeshtës, kur turistët do të kenë në dispozicion më shumë ambiente dhe asete për të vizituar.